Bisedat dedikuar kulturës kanë qenë gjithmonë një pjesë mjaft e rëndësishme në start dhe patjetër është një kohë cilësore. Dhe unë jam e bindur që ky mëngjes do të nisë mirë, do të jetë një nisje e mbarëdite, sepse jo vetëm për ju që na ndiqni nga ekrani, por edhe për mua personalisht, sepse do të jem me një figurë, me një personazh mjaft interesant, sikurse është edhe shkrimtari dhe poeti Skënder Sherifi, të cilin e kam të ftuar në studio. Zoti Sherifi, mirë se erdhët. Mirëdita Viola, kënaqësi me biseduar me ty. Kur ju them mirë se erdhët, nuk i referohen vetëm faktit mirë se erdhët në studion tonë të mëngjesit, po edhe mirë se erdhët në Shqipëri, se sikurse e dim, në bisedat të tjera kemi qenë në Skype me kolegun Egon Loli, ju nuk keni qenë fizikisht këtu. Kështu që sa shpesh ju ndodh ta vizitoni Shqipërinë, si e ndani këtë kohën mes kalimit të vendit nga njëri vend në tjetër? Po, do me thonë, më thret atë dheu, njëherë 2 vjet, është gati ritual i imponuar shpirtnisht. Dishka më thotë, ktheu në atë dhe, bile njëherë 2 vjet, e mundësisht le një gjurëm, një kujtim, si ke kalu në atë dhe, leja u tjerëve atë kujtim, si ta shiojnë, mundësisht, të frymëzohen. Besoj edhe diçka merrni, sa herë që vini e merrni, është një përshtypje të re për vendin? Po, bach përshtypje, unë njëherë Viola, njëherë e dua dhe, e du popullin tim, se ajo vjen nga edukata, do më thonë, nuk o diçka si e boj me sforcim, ma ka thonë dikush, e kom në shpirt, në gene, e kom një besnikri në origjinës, në gjenezës, në piknisjes, e di si takoj këti vendi, kësti populli, kësaj geografie, edhe pavarësisht që më pelqen e që nuk më pelqen, se ka herë nuk më pelqen as Vecja, po, edhe jom kritike, se jom i shkollës kritike franceze. Kjo është veti e mirë, duhet ta ketë një individ. Po, se këtu ka herë janë njerëzit imitizojnë gjanat, i zbukurojnë, shka nuk korrespondohet dhe me realitetin objektiv. Unë jom mjaft kritik, na i shumë gjanave, espari na i veti, na i Belgjikës, na i Francës, që i dua, po Shqipërinë e duhe ma shumë se tjerat, se vendlindja është atë dheu, është piknisja, historisë time. Dhe është thirrje shpirtërore. Dhe është lidhje shpirtërore, do me thonë, të cilën deshte nuk mund e fshin. Masanej, kur jom këtu, si më pyte Viola, do me thonë, më frymëzon natyrisht Shqipëria, po jo gjithmonë për mirë, sepse e shoh si jemi një fazë tranzicionit vonuam, një tranzicion si pas gjatë 30 vjetë. Çfarë ngacmimi ju jep ky tranzicion? Po, e kom përshtypjen që ky tranzicion o ka vazhdon pe vitit 89-90 deri sot, po bëhen 33 vjetë tranzicion. E një moment, i thu e veti, po gjonat duhet mu vendos, mu fiksu në vendin e duhur. Nuk mund t'jem gjithmonë në tranzicion mjegullor e kaotik, qysh është për mu e sod, qysh e deshifroj, qysh e kuptoj vendin, e shoh si nuk janë gjonat e fiksume, vlerat, elementet, kodet, sjelljet, lidhja me atë dheun, e shoh si shumë gjana flotojnë kështu si flet të dushkut në erë, edhe i thom veti, po pse ky kaos, ky mjegullim kështu, ma kujtojnë ato filmat e ati kineastit grek, si e kom pas mik Theo Angelopoulos, ton filmat e ti ishin me shije me mjegull. Edhe i pyta, i thash, po pse gjithë ky shi, ky mjegull, thash jemi të pa qartë, tha në Balkan, nuk e kemi racionalitetin francez-evropian, edhe nuk e dim kush jemi, nuk e njohim historin tonë, nuk e njohim mirë kufit, të kalumen, civilizimin, nuk e dim ku fillon kjo historie, ku maron,
janë gatru e popujt, Perzie, kanë lëviz, është një no man's land balkanik I pa përcaktuar, edhe e shprehi unë në filmat e mi, përmes një farë mjegullnaje, shim, mjegull, po jenë Greqi, do më thonë, ti pret dile, qilë blu, terasa Bregdeti, jo, ta prezenton Greqin si me ta prezentu Irlanden, e atëre e kuptova atë simbolikën e ti, e kajher I thon veti kajher, duhet mu nalë, me pyt vetën, me thonë, ok, po kush jam une, shqiptar, banoj në Shqiprin, Kosovë, Macedoni, ok, po qa historia ime, gjuha ime, preardhja ime, civilizimi ime, qaj kom sjellun e vetës, popullit tim, Europës, Balkanit, ku janë gjurmat, ku janë këto. E do me thonë, kjo konfuzion I genreve, konfuzion I vlerave, ku o vlera, ku është anti-vlera, qa është me rëndësi, qa nuk është me rëndësi, na I gatrojmë, shpesh herë. Nuk arrim ta bëjmë dot ndarjen. Po, nuk e bëjmë ndarjen. Vjen një romancier I plazhave, Daniel Steele, Barbara Cartland, ton këta, Mark Levy, edhe lexohen nga njerëzit, si me ka një autor I madh botnor. Autor shqiptar, lexojmë ne shqiptarët? Po, kom për shtypjen Viola, unë nuk mund e thom një mënyrë kështu afirmative. Po të paktën në gjykimin tuaj. Po qysh me thonë mua njerëzit, publiki lezon shumë pak autor shqiptare, sidomos rinia, që shumë kanë thonë mua. Per shembull, një ri I studenti universiteteve I gjimnazeve, a shkona I spontanisht një librari me thonë pe bleni autor shqiptar. Nuk jom I bindur, shkona e bleni autor si e ka një emën publicitar të madh anglofon o frankofon, po e dit është autor I vërtet, apo është vetëm një mark publicitar, se ka tipa si e ka një publicitet fenomenal, janë fenomene marketing, Guillaume Musso, Mark Chatham, shesin miliona librash, po nuk janë autor si hinë në historinë e letërsis, si e lanë një gjurëm në shekullin 20, kurse këtu për shembull në atë librin e fundit, I sidhi e do një korrigjim para botimit përfundimtar, po libri janë I përfunduar, Welcome in Paris, këtu I kje 30 personalitet, Viola, po për shembull, kje autor si ka lexuar kush as në Francë, po janë monumentet letërsis, kanë hynë letërsi, janë shkruar ese mi këta tipa. Do me thonë, 15, 20, 30 vetë kanë shkruar liber për me shpjegu veprën e Maurice Blanchos, si sta ka lexuar Franca, për shembull, on I lexuam vetëm nga Sorbona, universitetet e elita, po nuk o I lexuam nga masa franceze. André Pierre de Mandiargue, njësoj, nuk e një kush në Francë. Ko nuk e një në Francë, naturisht nuk e njohim as në këto, se kem lexuar. Po janë monumentet të letërsis franceze. E po do me thonë kje Philippe Rotin, Thomas Pynchonin në Amerikë, pak kush I ka lexuar, masas I ka lexuar fare, po janë autor historik të letërsis amerikane. Po ata nuk shesin miliona libra, nuk është me lexuar në plazhe, në diskotekë, në kafe, a I lexohet të shtëpia, I koncentruam, tamam është gati si një moment spiritual e mistik, po do me thonë. E ka herë këtu gatrohen vlerat, anti-vlerat, e shetin një serial në televizion latino-amerikan a turk, edhe e she si me kanë ka she një film të Antonionit, Felinit, Kurosawes. A vjen kjo pikërisht nga ajo mjegullnaja dhe të shtyrat që I përmendëm? Po. E për këtë arsye, për me dal nga kjo mjegullnaj, konfuzion, irracionalitet, sterfryrje mediatiko, show e spektakel, një moment duhet tona me I nal, me I vendos në tokë, edhe më mandu me thonë, po qa filmi, kush ka vlerë në kinematografi, e pse, me cilat argumente, kush ka vlerë në letërsi,
I cili autor sjell diçka tre e diçka me një bazament konsoliduar letërsi, I cili piktor ofron një piktur si me të vërtet e shiko e thua, wow, ky e paska I bot, që ka piktor I konsoliduar, I cili dramaturg propozon një shfaqje si thua veti, wow, ky e ka prezentu Shakespeare-in një mënyrë speciale e cila dallon me regjitë e tjerëve, e ka prezentu Heiner Müllerin, Eduard Bondin, Werner Schwabin, I ka prezentu... Po, I sjell në një mënyrë ndryshe nga sa mund t'jemi mësuar të bejtar. Becketin, Ionescon. E po do me thonë, duhet me pas kërkesa të mëdha. Dihe me veten, unë nuk knaqna me veten, I thom veti, qëllimi është me mri kulmin, perfekcionin, me shku sa ma larg, qëllimi, ti I afrohesh dediku. Mundesh të arish? Nuk e arrin kur perfekcionin as kulmin, e shqyqyr se nuk e arrin. Se me arrit, atëre I thua veti, ka marru gjdo gjan, nuk kam nëj objektiv, masanej. E per fat nuk e arrim. Po duhet me ju afru në maksimum, ati Olimpit mitologjik grek. Po nuk duhet mu knaq me pak, me thonë e bana një gjan se duhet me ban, e bana një film se ma da një budget, e shkrova I liber se mund të reklamohem. Po arti nuk mund të bëhet. Duhet me pas nevoj, duhet me pas emergjens, me të gacmu dishka, për shembull, ti e shen filma, vin iranjant pe diktaturave Tiranit, po ta propozojnë një film serioz. Se aje kanë veti atë film që 10 vjet, 20 vjet. Të vjen një tip I Kirgistanit, Azerbajxhanit, si se një fare, Taiwanit, Hong Kongit, Kamos, Romanis, vjen të bon një film, I thua veti, wow, qfar filmi? Filmi fito çmime në Cannes, Berlin, Venedik, në 3 festivalet kryesore, ti thua veti pse? Po pse se ai ka diçka me thonë, ka diçka emergjente me thonë. Kurse na zakonisht I bajmë gjanat si me shku në ministri. Po e trajtojmë, do më thonë se duhet të dalë te kjo pikë, po e trajtojmë artin... Si byrokrasia, po kupton? Se gati si detyrë byrokratike. Po arti nuk është me kollare, me kostum, me atashe keze, me thonë, po shkoj pe 8 deri në 9, pe 8 deri në 4 masdite. Nuk është ajo arti. Arti mund është më nej 3 muj pa ban asë gjan, 3-4 muj puno 12 orë në ditë se je pasionum, je thirun nga dishka superiore. Dhe ko a thjesht rjet pa e kuptuar. Po, ti se kupto as vetë. Thua më ka pushtu e dishka, më kupon dishka, imaginatën, shpirtin, edhe duhet mu përgjigj. Shkan kam gacmon, shkan kam provokon, shkan kam thret, edhe ti përgjigjës asaj. Të thret I pejzaj, të thret një dashuri, të thret një emocion, të thret një vepër, të thret I muzik. Dhe ndonjëherë edhe emocione negative që mund të përjetosh. Edhe emocione negative të revolton dishka, I thua veti pse më revoltoj kjo gjan, pse më zhgënjej kjo gjan, apo kupto? Edhe mundohesh me gjeti përgjigje, atyre kalon filozofi, kalon psikologji, kalon në arti, I thua veti, se arti është emocioni. Ma si ta kesh kullu e filtru e iden, me intelligence, me filozofi, me sociologi, me psikologji njerëzore, kur e ke kuptu e subjektin, nëse ki e një damar artisti, atëre ai subjekt të shkrihet në emocion, në sensacion, në përshtypje, edhe ti e shprej artistikisht, në vend se me shprej si profesori I universitetit para studentëve. Ajo bën diferente. Ajo o diferente. Zoti Sherifi, unë dua të shfrytëzoj rastin që ju vini nga një vend tjetër tashmë. E ndani jetën edhe mes Shqipërisë edhe Kosovës, e vizitoni shpesh, po mund ta shihni edhe me një sy të jashtëm. Dhe I referohen pikërisht kulturës. Sa ka ndryshuar qasja që mund kemi këtu në Shqipëri? Pra, me fenomene të ndryshme,
ndoshta edhe me artin, me pikturën, me letërsinë, me fusha të ndryshme, me muzikën. Pra, ndoshta na ka ndryshuar edhe shihet sepse kemi marrë nga vende të tjera dhe po përpiqemi të bëhemi perëndimor në këtë drejtim? Po, e vërtet, Viola, po, mire kje, po, edhe këto, në këtë fush, janë dy gjana, si do të me i da, ka evolue shumë mirë shia, hapja, kurioziteti, do me thonë, si bleta, si shkon me hullumtu në tona lullat, me marë nektar këtu aty, po masanej e boni mjalt fenomenal. Këtu problemi është se kurioziteti është, hapja mendore, edhe ajo shumë e mirë, se do me thonë kemi dalë pe aty në gjanave ma tradicionale, po, problemi është se ti e tha mirë, është ajo atraktiviteti në i prendimit Amerikës, Chanel, Paris, Londër, Berlin, Barcelone, Vienne, New York, San Francisco, Los Angeles e këto, po tani, ti shikon të në ato gjana, atëre i kje dy alternativa, i thue, wow, në Los Angeles pënodhë kjo në muzik, në film, Tarantino ban i këto, 50 Cent i këto, Gizet i këto, Kanye West i këto, Godard i këto, kë këto në Itali, a i në Vjenë ban i kështu, a i në Londër ban i ashtu. Po tani ti jenë Shqipëri, jenë Kosovë, edhe ti të tërjek spontanisht ajo botë, normal, e sidomos kur je i ri, edhe unë kur kom qenë 20 vjetë, nuk m'interesoj ke një kang me qyteli, me sharki në atë mosh, m'interesoj ke Jimi Hendrix, Led Zeppelini, Rolling Stonesat, Beatlesat, The Cure, Clash, Aerosmith, U2, Bruce Springsteen, dhe më thonë, edhe mu m'interesonin ata. Po, në një moment, me pjekuni, me evolucion, i thojsha veti, oke, po ti s'mun e mohon qytelin, sharkin, eposin, rapsodin shqiptare, polifonin shqiptare, i don amerikant, francest, italiant, shumë mirë, edhe gëzohem si i duhe, po një moment, 30 vjetë, 40 vjetë, je pje, ke evoluë, nuk je ma 20 vjetë, si kalon ton natën në diskoteka, me një farë moshe i kthehesh një farë normalitetin thojza. Dhe një dëshire për të njohur rënjat. Edhe i thua veti, oke, po tash i do të me njoftë edhe originën time, se jo vetëm botën. E aty, une e kisha sugjeruë si një vllai madh shpirtnor, si e donë këtë komme, këtë adre, me ju thonë, një moment, sa do si do një kulturat e prendimit e të Amerikës, edhe duhet me i dashtë, e meritojnë me i dashtë, e janë super interesante e të pasune, po një moment mos e mohoni edhe tujen. 20 vjetë e mohon, se 20 vjetë nuk t'intereson. 20 vjetë ti je avanturist, do me eksploru e gjithë shka, je në ato pulset e rinis, epshet e rinis, o normal ajo punë. Per qdo kono normal. Po kur je 30 vjetë, je pak ma i pjekun. Kur je 20 vjetë, je bab, je vendosun, je ka jeton me një partener, je familjar. Po kupto. Dhe mbi të gjitha, diçka duhet edhe të përcjellësh, diçka duhet të trashëgosh. Duhet me përcjell diçka, po. Se babat ka thonë diçka, gjyshi, stergjyshi, të ka thonë diçka frashri, të ka thonë diçka Fanoli, Konica, Skenderbegi, Bajramsuri, Mitsokoli, e ti e thua, oke, po që më kanë thonë të në këta njerëz, ma kanë lani porosi mua, Ibrahim Rugova më ka thonë diçka, e po kupto, atë një moment ti duhet me kapat identitetin tonë dhe me përqafu e me asimilu si pjesë të vetë vetës. Edhe mos me mohu asi gjatë Amerikës, të Europës, të Australisë, të Japonisë, tonë ato duhet me i përshin edhe me i ban dhe ato tuat. Janë pjesë e botës tonë. Po, mirë është si tjeta jo botë e planetit toksor, mi bazamentin identitar, historik, genetik, tonin si shqiptar. E jo kundra. Se kaj herë, problemi është se kaj herë
rinia, edhe nuk kanë faj, unë e I kuptoj si me kanë ventyne, se futna shumë letë në lkurën e tjetrit edhe në psikologjinë e tjetrit, e kom atafsi me ato antena, rinia thot, jom 20 vjetë, jom Tiranë, jom Prishtinë, për shemull, I thëmë veti, po qa kjo shtet nuk kom punë, po silna rrugave, do me ikë, që shpo ikin nga Shqipëria, nga Kosova, po ikin me mas Kjo është një mundësi e mbjell? Po shiqo, nuk kanë faj, se ko nuk I ofron dishka shteti një mase rinore me një potencial aq të bukur, të rritë e sodit janë të mrekullueshëm, si në Prishtinë, si në Tiranë. Zëtë Sherifi, se unë, nga kjo që ju përmëndët, mu kujtua që rastësisht dje, duke I bërë scroll telefonit, dëgjova diçka për rinin shqiptare, rinit shqiptare I dedikohej që më bëm për shtypje, kështu ishte egzaktësisht, se si Shqipëria, të rinë shqiptarë nuk revoltohen. Po, edhe une, po, mu më duket si duhet mu revoltua një moment, me kërkua, shiqo, një shtetë si ka 60-70% mosha të reja, si këtu si në Kosovë, është një masë e madhe. Unë e ta thash, rinin e duhem, e ka një energji të bukur, është e bukur estetikisht, on mod, flet gjuhë të huja, e një kompjuterizimin e informatikën mrekullisht mirë, do me thonë, nuk I mungon gjanë rinis Shqipëris as të Kosovës, në krasim me rinin evropiane. Ton trit si kanë dalë nga Shqipëria, në për Europë, ton kanë pas sukses në studime, ton kanë hec, ton janë shkolluë, as një s'ka pas problem. Me thonë, ja, nuk isha në nivel në Universitetin e Bruxellit, nuk isha në nivel në Paris, në Londër, në Oxford, Harvard, Yale, Stanford, ton kanë pas sukses e ton kanë studiu. Do me thonë, on I rini inteligente. Unë I shoh këta ta fërmit e mi, fëmijët e kusherive, do me thonë, ton janë me universitet, ton t'i folin 3-4 gjuhë truja, kompjuterin, tona, do me thonë, janë nivel të gjdo triu të Sorbonës, të Bruxellit, të Berlinit, Londres. Po, problemi o se shteti I tyne nuk ju ofron një avenir, një ardhmëri, një vend në adhen e tyne, me thonë, ti ke krye shkollën, ki jetona kompetencat, nuk të mungon asgjë, jema I kompletu mësena me baza shkollore, edhe ti e ki një vend në Shqipëri, në Kosovë, që meriton tamam me formimin ton shkollor. Atere ikin, ajo në gabim, unë e kisha thonë, du të me I kërkuet drejtat si u takoj në vend tyne, është ma mirë, se me ik në përbot, edhe Shqipëria e Kosova e humin një kapital gjigant inteligencë, një kapital, si nuk thehet, një kapital, ti imaginon, ton ajo energji, ton ajo talent, ton ajo kapital si dervet, për interesat e shteteve të huja, në vend se me shërbye atë dhejnë e vetë, Kosovën e Shqipërin, për mu është gjëna, o mjerim, fakt, me dhem shpirti kur I shoh kështu ka ikin, po këtu s'ka avenir, nuk kem qa bojmë këtu, hajde t'ikim ku të mujmë, më vje keqë sinqerit. E ma mirë është mu bashkua dhe me kërkua që ju takon, për mu është shumë ma mirë. Ashtu kanë kërkua ata të maj 68 në Francë, ashtu kanë kërkua në disa vend, kështu do me thonë, janë levizje qytetare, janë levizje shpirtnore, nuk o puna për bojnë një levizje politike, me thonë, për zojnë një pushtete po vjone. Po do të me kërkua që të takon, ti je I rrit, takon një ardhëmënin vend tonë, pikë. Zoti Sherifi, për efekt të kohës, sepse nëse do të mua, do të zjasja bisedën pa fund, po ndalemi pak në fund, nuk dua ta nashkaloj edhe librin e rit, flasim pak, tregojmë pak më shumë, dhe njëkohësisht, duke përfituar nga rasti që ju kam këtu, do doja që këtë intervistë ta mbyllnim me një këshill, ca fjalë, një mesazh për të rinjt, po jo vetëm të rinjt, për artin dhe kulturën. Po, do me thonë, Viola, unë I këshilloj, sidomos generatat e reja,
ik schiloi, io vetem mon focusu in jeten materiale, ne opportunisme in jets pratique, hein, doe ni postmir, doe pensmier on moi, doe luxe, doe machinen e fondit, vilen e piscinen, toni dome, ton appelcen, hein, bon, vraiment, ska problem avon un pelcen vilat, piscinat, jotet, palacet, nu kan jo problemi, po ajo është diçka anësore, materia shkon e vjen, e kije, se kije, nuk ka një problemi madh. Problemi është me ka një formuam si njeri, me ka një edukuam, i kultivuam, edhe arti është shpirti njerëzor, është misteri njerëzor, është përgjigja ndaj tona pyetjeve si ti ashtron veti. Në jetë, mi historin, identitetin, dashurin, emocionin, vdekjen, jetën, urrëtien, pasionin, ton ato pyetje përgjigjen e kije nacht, në film, letërsi, në muzik, në piktur, një artist tu ka përgjigj. Edhe do me thonë, një shtet si e mohon artin, kulturen, e mohon fakt shpirtin, e mohon mendjen, filozofin, mendimin, e mohon psikologjin njerëzore, se na nuk jemi robota, nuk jemi algoritme, jemi njerëz, kemi emocione, merzitem, qajm, qeshim, vajtojm, na vëm diçka, na gacmon diçka, na pasionon diçka, po tona ato e kanë një origjine, kanë një psehe, e kanë një përgjigje, edhe duhet me i mandu këto gjana, jo vetëm me janë shkalu si në programet televizive, kapi pultim, e kalon 100 kanale, ma në fond nuk e shë asë një emision, po ke kalu 2 orë para një ekran, i tu i pultu. E po nuk duhe si jeta tjetë një pultim permanent. Jeta don një bazament, një koncentrim, këtu o probleme dhe mu koncentru, Viola, do me thonë, Tirana është e zhurshme, o pak konfuze, trafiki, zhurma, motocikletat, njerëzit, shkoni kafe ki e zhurem, edhe ditën, në rrët mëngjezit, 2 mesdite, 4 mesdite, është ajo kultura e zhurmes. Pse nuk e di? Pse ka nevoj ky popull për zhurem? A frikson heshtja? Pikpytje. A heshtja të kthen me vetë vetën? Kush jo mune, qa jo mune? A, ti i ki kësaj pytje, ta muloj me zhurem. Apo gupto, kjo, ta kapi celularin e të maskor në jo mi okupum, per mos me shiku e tjetrin, mos me në gju e tjetrin. A përshë, tona këto janë ikje në realitet, janë strategjit e ikjeve, ik në ekrane, ik në teknologji, ik në zhurem, e do me thonë, une kisha thonë, mos tikim, të jemi, shka jemi, me të kualitetet e defektet tona, edhe une kom plot defekte, po janë të minjat, po tullna me ato kualitete e defekte, parateje, të flas me ty ashtu si qëm, nëse mund dajmë dishka të thellë e shpirtnore së bashki, gëzohem unë e gëzohesh ti, nëse s'mund dajmë dishka është fati jetë, s'ka qenë shkrume që nuk komunikojnë energjit tona, kaqa, po do me thonë, po është shumë me rëndësi me privilegju, se sot kush e privilegjon kulturën e artin, letërsin, për shambull, ton këta autor, kush do botoj liber, paguën 2.000 euro e botoj liber si një gjeni, si një ignorant, po librin e boton, paguën, po libri nuk ka një park puca, nuk ka një celular, si e blenë magazin, e per fat, nuk ka hapsi, si e mpështet këtë gjon, si e vlerëson. I ki e 2 gazeta si e vlerëson letërsin, ex-librisin e Bujarudrit, ata meren me libra, edhe këtë gazetën nacional të muj Buqpaps, si cili e vlerëson autort, librin, poet, po apëshe janë 2 media në Tiranë si fuqizojnë literaturën. Kush e fuqizo filmin, muziken, teatrin, e për ata po thomë, art, kultur, shpirt, origjin, gjenez, histori,
e mi ato pop, rock, rap, DJ, hip-hop e shka dush. Zoti Sherifi, ju falenderoj shumë për këtë bisedë kaq të këndshme, ndërkohë rikujtoj edhe një herë që libri i fundit besoj do vijë së shpejti. Welcome in Paris. Welcome in Paris. Po.